Segmenti i rrugës Qafa Bishkashit, duke nisur nga ky moment, do të mbajë emrin e ish këshilltarit të ndjer, Mark Ndou. Në ceremoninë e vendosjes së tabelës me emrin e tij, morën pjesë familjar, miqtë të ndjerit, si dhe përfaqësues të pushtetit vendor dhe këshilltar bashkiak. Jeta e një njeriu shënohet nga ngjarje që lën gjurmë jo vetëm në jetën e tij si individ, por edhe të komunitetit. Në fakt, në shoqëritë moderne që jetojmë, roli i individit është shpeshherë jetik i patjetërsueshëm, por edhe i pazëvendësueshëm. Sot jemi këtu bashkë për të vlerësuar, nderuar dhe përjetësuar një ish koleg tonin, të nderuar, person me kontribute për Shkodrën, por edhe më tej, të paharruarin Mark Ndou. Unë ndjem sot e nderuar që ky këshill bashkiak, i cili po mbyll mandatin e tij, po e përjetëson emrin e Markut në një nga rrugët e qytetit, duke e lënë në mesin ton dhe të brezave që do vinë, inxhinierin dhe këshilltarin bashkiak që humbi jetën tragjikisht në krye të detyrës. Mark Ndou, i ndjeri ish kolegi ynë, ishte biri kësaj zone dhe kjo rrugë meriton emrin e një njeriu me vlera të gjithanshme. Përveç vlerësimit edhe nderimit plotësisht të merituar për Markun, duke i dhënë rrugës emrin e ish kolegu ton të paharruar, përmbushim një dëshirë plotësisht të arsyetuar të banorve të zonës, por nga ana tjetër, nderojmë dhe njerëzit e thjeshtë, ata që pa shumë zhurmë, me punë e aktivitetin e tyre të përditshëm, bëjnë shumë për komunitetin. Dhimbja për largimin e parakoshëm dhe të beft të njeriu tuaj të dashur, vështirë të zbutet edhe të largohet, por nga ana tjetër, puna e ti, mirësia dhe respekti që la tek ato që e njohën dhe e vlerësuan, janë një lloj vlerësimi dhe lehtësimi, por edhe krenarie e ligjshme për pjesëtarin tuaj të familjes. Iniciativa për vlerësimin e figurës së ish kolegut të tyre u ndërmor nga një grup këshilltarësh i Partisë Socialdemokrate. Për përjetësimin e një njeriu me vlera në qytetin tonë, pushtimet më të veçanta familjarëve të Markut. Në emër të familjes, i biri të ndjerit falenderoj çdo kënd që kontriboi për lartësinë e emrit të figurës së babait të tij pas vdekjes. Një falënderim i veçantë i shkon këshillit bashkiak për këtë lartësim të emrit dhe përjetësimin e emrit babës tëm kolegu të tyne. Du me falënderu dhe Shkodrën për vlerësimin e qytetarëve të ri si këtë qytet pret. Falënderoj tanë për se jeni këtu prezant dhe ata se kanë vepruar në linjë të parë në mënyrë indirekte për këtë vlerësim e për këtë lartësim të emrit babës tëm. Mark Ndou nda nga jeta në mënyrë tragjike 3 vite më parë me 25 nëntor të vitit 2020 në krye të detyrës. Mark Ndou, krahas detyrës së këshilltarit bashkiak për vite më radh, ka qenë në krye të inspektoriatit të mbrojtjes së pyjeve, duke dhënë një kontribut të vyer në luftën kundër prerjes së paligjshme të pyjeve, si dhe në asistencën teknike të pyllëzimit. Emri i tij do të jetë gjithmonë tashmë në rrugën Mark Ndou.